Në të dhe Lora Qtakun më herët. Po, Lora, une kërë e kam pa që atë natë e tha që nuk dhe tjetë kandidatë e jam zhgënyu, kom pas, pa pas paragjikime nëse do më thonë do t'i shkretarë. Mi pa kandidatura e Lora si kishtë do një frim ma trepët dhe kësë, do më thonë i kishtë do një diçka që s'ka pas për 20 vite, por sigurisht që Lora ka konfirmu që do t'jetë pjesë e ekipës edhe për neve është, jo veç për neve, është, grua për po, është vlerë, Lora është vlerë, unë mendoj është vlerë edhe vendit e juve që për DK, do t'jetë në për DK. Besoj që kjo do t'jetë një kontribut kogja i mirë dhe është një lajmë shumë i mirë për për DK. Po, dhe a keni biseduar me Zotin Krasniqin, me Emil Krasniqin, me që a i ka shpalur kandidaturën, pra, keni kontaktuar, keni biseduar, cila është ideja e ti? Me Emil, dhe i momentin e fundit, ka qëndru me neve gjitha atit e mbledhe dhe nuk ka biseduar, realisht e kemi pyt se cili kur ka hy me kureshtet, dhe më thona, kemi shpalur dhe t'jesh, si kur që kemi pyt edhe disa figura tjera, atë që kemi pas pak kalkulime tonat edhe personale, po edhe grupore nëse dhe t'jen kandidat ose jo, mirë po, me imbje zgjedhe mënyrën që ta bëjë, do më thonë, direkt në mënyrë zyrtare me platformë para këshillë drejtus, edhe jo, sinqeresht nuk e, as nuk e ka tentu, do më thonë, me bo lobime kështo personale,